Mark Zuckerberg, presidenti dhe shefi ekzekutiv i kompanisë së mediave sociale Meta, në një letër drejtuar Komitetit Gjyqësor të Dhomës së Përfaqësuesve, u shpreh se ekipet e tij ishin vënë nën presion nga shtëpia e bardhë për të censuruar disa përmbajtje mbi pandeminë e COVID-19. Lajmi është raportuar nga rrjeti amerikan televiziv CNN. Në vitin 2021, zyrtarë të lartë të administratës së Biden përfshirë shtëpinë e bardhë. Në mënyrë të përsëritur u bën presion ekipeve tona për muaj të tërë për të censuruar disa përmbajtje rreth COVID-19, duke përfshirë pjesë humoristike dhe satirën, dhe shprehen shumë zgjonim me ekipet tona kur nuk ram dakord, tha biznesmeni. Në letrën e tij, Zuckerberg tha se presioni që ai ndjeu në vitin 2021 ishte i gabuar dhe se i erdhi keq që kompania e tij nuk ishte më e hapur. Reagimi i shtëpisë së bardhë nuk vonoi. I pyetur për një reagim ndaj komenteve, një zëdhënës i shtëpisë së bardhë tha se e përballur me një pandemi vdekjeprurse, ky administrat inkurajoi veprime të përgjithshme për të mbrojtur shëndetin dhe sigurinë publike. Kujtojmë se gjatë pandemisë Facebook kushtoi përdoruesve sinjalizime të dezinformatave, kur komentonin ose pëlqenin postime që gjykoheshin se përmbanin informacione të rreme rreth COVID-19. Kompania gjithashtu fshiu edhe postime që kritikonin vaksinat e COVID dhe sugjeroi se virusi ishte zhvilluar në një laborator kinez.